Disa prej neve çuditesh me ta thush mos tu mbajt qymyr në gjoks e jo zemër. A ka ma zemër të qymyrt se mos me e dasht babën, mos me e dasht nanën, mos me e dasht vllaun tënd që ta ka bo nana, mos me e dasht motrën. Vallahi shumë zemër qymyr duhet me kon njeri me i bo këto punë përballë familjarëve tij, përballë kuj, përballë nanës edhe babës. Pasha Allahun, ju betona në Allahun subhanahu wa taala, Shumë zor po m'vjen me i thon këto fjalë. Një babë dhe një nanë që mundohet për evladin e vet gjithçka jep. Ai thon si tha, baba edhe nana nuk të ka jep, nuk t'i ka jep, tha, krejt ato që çka i ki dash, po ato çka i ka pas t'i ka jep. E sidomos baballarët edhe nanat tona që na kanë rrit në thundrat e okupatorit sërb, u kon zor, u kon zor me na rrit, me na shkollu. Kur tash na jena rrit, jena bo vetë baballarë, Nanat edhe babat ton, baballarët tonë janë plak, na gjejmë arsye banale edhe e harrojmë nanën edhe babën. Pasha Allahun, ai që e harron nanën e babën, pasha Allahun ka me jetu i harrum n'mesin e njerëzve.